Okej, okay, ne jemi duke përgatitur, në fakt hapim një dritare për gjithë ata që janë në emigracion në fushën e ndërtimit, në fushën e turizmit, që është çmenduri të rish në ndërtim në Greqi dhe mos vish këtu, ku kërkesa është shumë e madhe për njerëz kualifikuar dhe ku pagat janë super. Dhe me këtë dhe këtë dritare duam të hapim në Athinë, në Milano, në pjesën e Gjermanisë patjetër, për të thënë, për t'i dhënë ofertat konkrete të tregut, jo për të marrë, do fjala vjen, bari juaj ka nevojë për një person, është aty, është pavur, që personi duhet ketë këtë, duhet dikte këtë, kjo është paga, kjo është kontrata e tjera, vetë shikojmë si do ecë.